Partia Demokratike vijon të kërkojë më shumë testime në masë ndaj qytetarëve, çka sipas saj do të sillte një pasqyrë më të gjerë të situatës dhe më shumë frymari për të përballur me virusin, me pandeminë. Tritan Shehu, ish-ministër i Shëndetësisë, ka ngritur sot shqetësimin se shumë qytetarë që janë bartës të virusit nuk analizohen. Kemi në komunikim të drejtë për drejtë zotin Shehu, siç e shihni. Mirëdita, zoti Tritan Shehu, faleminderit që jeni me ne. Ju sot keni sjell shembullin e dy qytetarëve që janë dërguar në spitalin e traumës, apo jo, për shkak të aksidenteve që kishin pësuar dhe të cilët më pas janë ekzaminuar dhe kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. A mund të jetë ky tregues se ka një numër të konsiderueshëm qytetarësh që janë të infektuar dhe nuk e dim për shkak të testimit munguar? Po, është jo vetëm ky që është një tregues, unë them që do të japi alarmin. Ka një mendim të përgjithshëm të epidemiologëve, por edhe rastet e sporadike të investiguara para të tjera dhe pasaj të dalë me dëmtime kryesisht punonare, ka atyre dëmtime punonare që janë karakteristike të COVID-19, tregojnë padyshim se në Shqipëri ka një numër shumë më të madh të prekurish se sa janë ato që ipen nga përfundimet e ekzaminimeve virologjike të bërë nga laboratori në Institutin e Shëndetit Publik. Dhe kjo është e kuptueshme. Absolutisht dhe është problemi më i madh që ka vendi. Është e lidhur padyshim me numrin e vogël të testimeve, me numrin shumë të vogël të testimeve, mos harrojmë se Shqipëria në numrin e testimeve renditet në parametrat e vendeve të Afrikës qendrore, lidhet me atë që kapacitetet laboratorike të vendit nuk po shfrytëzohen për testimet konvencionale virologjike, dhe ne kemi kapacitetet shumë të tepër se sa një laborator në Institutin e Shëndetit Publik për të involvuar në gjë në gjithë territorin e vendit, publike apo private, këto laborator me pajisje PCR që duhen shfrytzuar. Ashtu si dhe me mungesën e plotë të testimit imunologjik, i cili tashmë po bëhet kudo në 10 miliona qytetarë duke investiguar në gjithë botën, kurse në Shqipëri konsiderohet heretik, një antishkencore i vokuar dhe i pa aktivizuar, ku është një ekzaminime të thjeshta, që pak të kushtueshme, me metoda tashmë të ndryshme, që mund të realizohen në shumicën e laboratoreve të mira që ka vendi, publike apo private, në gjithë territorin, për të vënë pikërisht gjithë ky arsenal të madh laboratorik në dispozicion të kësaj përplasje me virusin dhe për të realizuar atë që ka thënë OBSH-ja, pak ndryshimin e strategjisë. Nuk është çështja thjesht këtu për të bërë një investigim me testime, por ka një ndryshim të thellë në strategjinë, e cila duhet kaluar nga një strategji pasive mbrojtje ndaj virusit, në një strategji aktive kundër virusit, është indikacioni i qartë i OBSH-s, që bazohet në konceptin test, identifikim, izolim, mjekim dhe pastaj gradualisht kalim në hapjen për zhvillimin ekonomik të aktivitetit ekonomik dhe social, por gjithmonë duke u bazuar në një investigim të thellë, të gjerë dhe horizontal imunologjik të qytetarëve për të përcaktuar dhe për të mundësi pasaj aktivizimit të jetës së vendit. Duke qenë se po e nisëm bisedën tonë me testet, sipas raportimit ditës sotme, zoti Shehu, dhe gjithashtu edhe ditëve të fundit, ka një shtim të numrit të testimeve. Sot për shembull, u raportuan 253 testime. Në çfarë niveli testimesh ditore duhet ishim? Ka një shtrim të numrit të testime, unë jam i qartë, por shohim, po shikosh të dhënat, e gjithë këtyre ditëve janë shumë kaotike. Tregojnë që diçka e madhe mungon në testimet. Dhe ajo e madhe që mungon është kryesisht e lidhur me numrin e vogël të testimeve. Është gjë e cila çon, qoftë me mos ndjekjen siç duhet të rastet e kontaktit për personat e kontaminuar, deri në një periudhë rreth 2 javore nga momenti i identifikimit të kontaminimit, por në kufizimin e këtyre rasteve kontaktit vetëm në lidhjet e ngushta që ka personi, edhe kjo jo gjithmonë bëhet. Së dyti, lidhet me mosmarrjen e informacionit të qartë për simptomatikën në terren të njerëzve, nga një mos aktivizimi i mjekut familjes dhe mos dhënien rëndësi punës së mjekut familjes dhe udhëzimeve dhe indikacioneve dhe vendimeve të tij për testuar qytetarë të ndryshëm të popullsisë që ai dyshon që mund të jetë të prekur nga kjo patologji, dhe padyshim së treti pasaj lidhet me atë që mungon tërësisht me një investigim horizontal qoftë të pjesën të popullsisë, siç bëhet kudo në botë, shikoni, dalin në rrugë qytetari, marrin testin, gjë që në Shqipëri mungon totalisht.
Mos folur këtu për kapitullin e madh që nuk është hapur akoma dhe që në inkuizicionale vazhdon të mbajt i bllokuar, duke bllokuar gjithë mundësitë laboratorike të vendit që mund të realizojnë investigimin imunologjik me imunoglobulinat IgG dhe IgM, të cilat janë shumë domethënëse sot me metodet e reja. Në fakt, për testin e imunitetit, do ju kërkoja një shpjegim si eksperti fushës pak më vonë, po mbetemi sërish tek testimet. Sipas një logjike të thjeshtë, mund të mendojmë që më shumë testime do të cilin edhe shtimin e të prekurve, apo jo, dhe si rrjedhoj një ngarkesë më të shtuar të madhe të sistemit tonë shëndetësor. Kjo është qëllimi i testimeve. Të identifikohen të prekur sa më shumë. E përballojmë dot ne një situatë, një skenar tjetër me më shumë se kaq të prekur sa kemi sot? Unë do shtroj pyetjen e kësaj gjëje, a le të lëm njerëzit të vazhdojnë të preken? A le të lëm njerëzit të vazhdojnë në risk? Nuk shtrohet këtë pyetje. Absolutisht nuk shtrohet këtë pyetje. Së pari do të bëjmë investigime të qarta, do të dimë si jemi në terren. Së dyti do të sigurojmë kapacitetet hospitaliere dhe shëndetësore për ata që janë të prekura. Në Tiranë dhe në periferi po të nevoja. Edhe së fundi duhet sigurojmë padyshim mjetet e mjekimit të tyre pacientëve. Dhe së katërt duhet sigurojmë të gjithë kapacitetet diagnostike dhe të komplikacionet të tyre, duke vënë në dispozicion në shfrytëzim të plot, në funksion të kësaj përplasje, edhe jo vetëm gjithë kapacitetet tona laboratorike, por dhe të gjithë kapacitetet imazherike që ka vendi, sepse janë ekstremisht ndryshuar. A mendoni se gjithë kjo ka ardhur nga mungesa e kapacitetit spitalor apo mungesa e kapacitetet për të bërë testet? Mendoj se gjitha kjo ka ardhur nga mungesa e strategjisë. Ka ardhur nga mundja e madhe. Mendoj se gjithë kjo ka ardhur nga tendenca, nga dëshira, nga vullneti absurd për të centralizuar çdo gjë në një dorë, të gjitha në Tiranë, çdo gjë këtu për të kontrolluar të gjitha, gjë që padyshim pastaj të jep edhe dyshime në vërtetësinë e shifrave, se në fundit edhe nëse bëhen pa vullnet devijime nga shifrat, bëhen edhe nga mos funksionimi i drejtë edhe nga gabime teknike, prandaj ka nevojë për double check kudo. Ne bëj double check kudo, prandaj duhen shumë struktura që të punojnë paralelisht, prandaj duhen shumë ambiente që të punojnë paralelisht, prandaj duhen shumë mënyra diagnostikimi që të punojnë paralelisht, qoftë virologjike, qoftë imunologjike, qoftë imazherike, qoftë klinikisht nga mjeku i familjes. Pra duhet funksionojnë shumë hallka në paralele që ta lihet të kontrollohet situata mirë, të kapen në kohë rastet, të bllokohet shpërndarja, të ndalohen apo të mjekohen në kohë komplikacionet dhe pastaj turet mortaliteti. Pra janë të gjitha këto hallka që janë në një betejë të tillë me një pandemi apo një epidemi brenda vendit, absolutisht që duhen shëzuar. Dhe është një mundje shkurtësi dhe dritë shkurtësi, ti mos shfrytëzosh kapacitetet që ka vendi, po përkundazi ti bllokosh me urdhra ato dhe mos lejosh as involvimin e tyre në këtë përpjekje kur ato janë gatshëm ta bëjnë punë, të ndalosh në dhe zhvillimin e profesionale dhe shkencor që po bëhet me laboratorët, veç për testimin e popullsisë dhe veçanërisht për testimin imunologjik, që është një detyrë, është një gjë e thjeshtë dhe e mundshme për të realizuar. Zoti Shehu, në pamje të parë kemi një raportim shifrash pozitive. Prej disa ditësh u barazua numri i të shëruarve me të prekurit, ndërsa tani kemi më shumë të shëruar se sa të infektuar. Si e shihni ju këtë? Pozitivisht, absolutisht. E para njerë, unë uroj që sa më shumë të shërohen. Absolutisht. Uroj që edhe metodat invazive të mjekimit të funksionojnë, siç funksionojnë në rastin e fundit në spitalin Shefket Ndroqi. Unë uroj që kemi sa më pak të prekur, por ama këto do të kërkojnë shifra objektive. Dhe shifrat objektive realizohen duke vënë në lëvizje të gjithë mekanizmat e identifikimit që janë në terren, që unë thash, test, mjeku i familjes, imazheria dhe të gjithë kapacitetet laboratorike të vendit. Vetëm ahere mund të jetë qartë me shifrat që vinë, dhe ahere mund të thuash që po këto janë shifrat e vërteta. Është e vërtetë që Shqipëria, jo vetëm Shqipëria, por shumica e vendeve dhe këtë rajoni vazhdojnë të ballafaqohen akoma me një purg të butë. Por ama kjo kërkon të justifikohen ato rasta që jenë, që nëse kjo purg mos acarohet, dhe së dyti që të jetë besueshme, të ketë një nivel të lartë testime siç kanë gjithë vendet e tjera. Me testimet që kemi ne, absolutisht unë them që nuk mund të bëhen konkluzione të sakta
për realitetin teren, dhe ato rastet që ndodhin dhe që identifikohen pasaj në sporadike kur shkojnë për patologji të tjera, tregojnë pikërisht që në teren ka shumë më tepër infekcion se sa raportohet zyrtarisht nga këto numri shumë i vogël dhe shumë i kufizuar i testime që është. Kjo është e vërteta. Prandaj kërkohet strategjia e re, prandaj kërkohet involvimi i koncepteve të tjera, gjithë kapacitetet. Prandaj kërkohet nga OBSH-ja testet dhe diversifikimi i testimit, jo vetëm testim virologjik, por edhe testim imunologjik, patyshim duke zgjedhur ato metoda, sot bota ka kaq shumë metoda të tilla kanë hedhur sot, jashtë shumë të sakta disa, dhe është detyra e specialistëve të propozojnë metodat, por është detyra e atyre që bëjnë politikën të marrin vendime të strategjike dhe të përcaktojnë strategjinë e re dhe pastaj ndiqet dhe zbatohet nga specialistë. Pjesë e strategjive, të paktën nga ajo çfarë raportohet ditë pas dite nga shembuj që na vijnë nga vende europiane të Evropës perëndimore, është dhe testi i imunitetit që ju përmendët. Çfarë roli ka testi i imunitetit? I shërben një faze të dytë të mëvonshme? Do t'ja shpjegoj herë me këtë cilëputën, se që një pyetje interesante që unë e kam mbritur prej javësh, domosdoshmërinë e konfirmimit të... Ndërkohë, ndjes për një ndërprerje, është thënë diku tek 10 ditë më parë që ky test do të zhvillohet në një nga laboratorët e qendrës spitalore universitare këtu në Tiranë. Nuk ka filluar ende. Nuk ka gabim më të madh se ky. Nuk ka gabim më të madh se ky. Është i njëjti gabim që po bëhet me tekstin e virologjisë, që duan në një dorë vetëm. Është i njëjti gabim. Unë do të them trashanik, në të mënyrë që devijon të vërtetën dhe ullë transparencën, pra të ullë konkluzionet. Absolutisht, unë e kam thënë drejtuar edhe që disa javë para, ka në momentit të involvojnë absolutisht me një imunokromatografinë për testin imunologjik. Sot ka dhe metoda tjera, sot ka dhe metoda e lizës, ka dhe metoda tjera. Hajde të bëjmë vlerësimi se kush është, hajde alëm që laboratori të vendosi se 100 test do të zbatoj, sa më shumë diversifikim të ketë. Aq më shumë kemi konfrontim elementësh dhe aq më shumë kemi zbardhje të vërtetës. Pra, testi imunologjik është një test shumë i rëndësishëm. Absolutisht, shumë i rëndësishëm, veçanërisht me ditët që kalojnë bëhet akoma më i rëndësishëm për disa arsye. Zbulimi i IgM-s, i cila sot fillon të rritet me testet e reja që kapet që ditët e para të infeksionit. Detyron ty që ata që kanë IgM-n e lartë të shkojnë bëjnë edhe testi virologjik se tregon probabilisht, me shumë probabilitet, që kanë një aktivitet virusal të tillë në aktivitet. Testi IgG, i cili dhe ai sot nuk ka nevojë të pritet 3 muaj që dalë rezultati, por fillon që nga dita 15 deri 20 mbas kalimit të patologjisë, ai tregon që sa ke fituar imunitetin dhe çfarë imuniteti ke fituar. Dhe të tregon pikërisht edhe para se që kanë kaluar me këtë patologji dhe që si ke identifikuar, por të tregon gjithashtu se si është fasha e popullsisë imunizuar dhe sa është mundësia dhe risku i hapjes dhe i fillimit të aktivitetit të ekonomik. Se sa më shumë të fasha e popullsisë imunizuar, aq më e suksesshme është hapja dhe aq më e shpejt mund bëhet hapja. Pra, hapja, zhvillimi i aktivitetit ekonomik, gjithë ato gjëra bashkë bëhen mbi të dhëna objektive, nuk bëhen me dëshira, nuk bëhen me perceptime personale subjektive. Bëhen me të dhëna objektive dhe dhënat objektive vinë nga laboratorët për të bërë ky testim. Ashtu si dhe testimi virologjik, duhen shfryzuar të gjitha kapacitetet laboratorike të vendit që mund ta bëjnë. Dhe shumë që mund ta bëjnë. Sepse këtu nuk bëhet fjalë, siç dëgjova që do importojnë 500 apo 600 kite. Për çdo individ duhen 2 kite. Së dyti, këtu nuk bëhet fjalë për 200-300 a 500 as 1000 kite. Tu bëhet fjalë për 10 mijëra ekzaminime që duhen bërë në terren në Shqipëri në mënyrë horizontale, ashtu si po bëhen në vende të tjera, për të përcaktuar të dhënën IgM dhe IgG. Ata që dalin me IgM të alteruar do kalojnë më herë në ekzaminimin virologjik, të tjerët, ata që dalin me IgG të lartë, futen në grupin atyre që kanë imunitet. Zoti Shehu, diçka tjetër, e kuptuam pjesën e testit të imunitetit. Keni ju një shifër konkrete, çfarë kostosh do të kishte zhvillimin mas i kësaj analize? Ja u them dhe këtë gjë. Në raport me tamponimin, që po zhvillohet deri tani. Ekzaminimi me PCR, unë them që mund të realizohet në Shqipëri në këtë moment siç jemi, së paku në 10 qendra në vend. Nga një që është që po të mos më shumë, të cilët kanë mundësi teknike të realizojnë publike dhe private. Ekzaminimi imunologjik mund të realizohet në shumicën të rrëmuese të laboratoreve që kanë me
imunokromatografi. I ekzaminimi imunologjik me ELISën, që do vetëm një reader të thjesht dhe i neutralizohet kudo, ka kosto më të lartë se imunokromatografia e thjesht, e cila ka një kosto të ulët që shkon jo më shumë se $10-12 me të gjitha me kitet dhe me të gjithë anturazhin si kosto reale që duhet paguar për çdo ekzaminim. Dhe kjo nuk e paguan qytetarit, nëse i bënë. Janë të gjitha të rambursuara nga shteti, sepse kemi bërë një pandemi. Bëhet në çdo laborator që bëhet, vika privat, janë të gjitha subvencionuara. Shteti kontrollon, shteti verifikon. Shteti kërkon që të gjithë laboratorët që bëjnë dëzenimet, i çojnë të dhënat, i depozojnë të dhënat në struktura shtetërore. Shteti absolutisht është i detyruar të kontrollojë veçanërisht nivelin e masave mbrojtëse të personelit në laboratori. Zoti Shehu, ndërkohë... Se do të them diçka, sepse unë e kuptoj që niveli ekzaminime në PCR ka një nivel rreziku për personelin shumë të lartë se ai që bëhet me serume, i cili po thuaj se ka shumë të ulët. Pra, laboratorët janë të detyruar të marrin masat mbrojtëse për personelin e tyre, e kontrollon shteti. Kur fillojnë ekzaminimet, por nëse ti i bllokon laboratorin, i thuaj çon policin në derë, se po përgatitet për çka tillë, që do të marrësh pjesë në një pikë e tillë, a kjo tregon në qëndrimin tënd absolutisht do thoya antishkencë dhe primitiv. Ashtu, si ka ardhur koha, për të vënë lojë dhe për të aktivizuar totalisht në këtë betejë edhe i tërë kapacitetin imazherik i Shqipërisë. Për ekzaminimet punonare kryesisht, publik apo privat, për të identifikuar sa më shumë raste me ndryshime punonare dhe prekje punonare. E qartë. Zoti Shehu, për të respektuar dhe kohën televizive që kemi në dispozicion, unë ju falenderoj shumë që zhvilluat këtë bisedë me ne. Faleminderit shumë dhe juve dhe përshëndetje të gjithëve.